Parku i Virojit është një nga zonat më të bukura në Gjirokastër që shërben si një ambient të çlovës për banorët. Me një fond prej rreth 50.4 milion lek, dhënë nga buxheti i shtetit dhe bashkia Gjirokastër, infrastruktura e përmirësuar së fundmi e ka kthyer liçenin artificial dhe mëmën e Virojit si një prej burimeve më të mëdha karstike në jug të vendit, në një destinacion mjaft të preferuar me mjedise argëtuese për të gjitha moshat. Parku i Virojit që ndodhet vetëm 3 km nga Gjirokastra, kryesisht gjatë pasditëve është mjaft i populluar. Qytetarët pohojnë se kjo hapësirë është një mundësi e mirë për të kaluar disa orë larg monotonisë së përditshme. Patjetër që është një mundësi më e mirë për fëmijët, është një ambient i shkëlqyer ku mund të kalojmë bako të lirë dhe ne të mbrenjtë mund të ikim nga zhurma e bulevardit, të argëtojmë pak fëmijët, edhe të shtimë edhe pako. Hym shpesh, na pëlqejnë lodrat. Është ambient i bukur. Të vit pash një ndryshim në Gjirokastër që më pëlqeu goxha. Ne erdhim çik rikthimi, rigjallërimi mbas ditës se nuk kishte asnjë gjë çfarë t'u ofroje fëmijëve, megjithatë është diçka e bukur, më pëlqen. Thënë më la një mbretësi shumë të mirë. Vizit me familjen, kështu që vjetim për këtë moment tash i freskia. Më shumë vinim na Krevande. Po më pëlqeu dhe krau këtej se është i bukur. Ashtu po shtypet janë, kënaqësia është vetëm momenti i mbasdites. Është shumë bukur këtu. Erë parki po vi. Dhe jemi kënaqur. Mundësia ecjes në komb apo me biçiklet anës së liçenit, por edhe shijimi i peizazhit shumë ngjyrësh, po tërheq gjithnjë më shumë turist vendas dhe të huaj në këtë zonë, e cila është për pjesë e guidave turistike. Të apasionuarit pas zhytjes kanë mundësi të eksplorojnë një burim në të cilin po kryen studime mbi lidhjen që mendohet se ka me katër burime të tjera: Styri i Kaltër, Skotini, Liçenin e Kallpaqit dhe Janinas. Ndryshimet e kryera në parkun e ndodhur në veriperëndim të qytetit të Gurt, kodrat rreth tij dhe pamja piktoreske me liçenin dhe burimin e mëmës e bëjnë të imasë joshës këtë monument natyre, status të cilin e ka përfituar në vitin 1982 dhe vazhdon ta mbajë me krenari.